Kryeministër, nga draftet ekzistente, a dini të më thoni ku ndaheni, çfarë është e papërshtatshme? Po unë u shpjegova, është e parimi. Domethënë, këto tri shtylla, nëse ata do të ishin dakord, do ta kishin sot draftin, por duhet ta pranojnë. Kushtet të shmërinë Republikës Kosovës, makë gjykimin e gjykatës kushtetuese, duhet ta pranojnë shtyllën e Bashkimit Evropian të letrës së Mogherinit, e cila thotë që nuk mund të ketë fuqi ekzekutive. Dhe njëkohësisht nuk mund të jetë niveli tretë i pushtetit, dhe gjithashtu të qëndrimin Amerikan Escobar edhe Sholle. Ju e dini që ju akuzojnë vazhdimisht si përgjesin kryesor për zvarritjen e përmbushjes së këtij kushti që vazhdimisht i kujtohet Kosovës si flamuri kuç ose detyra kryesore është pjesë që lë pezullën në vend numëror. Por besë nuk është e vërtetë. Pse s'pranojnë shkruan marrëveshjen bazike? Le të na shkruajnë marrëveshjen bazike, ecim përpara. Asociacioni është deshtë me kry këta me Hashim Thaçin. Ta kanë pritë që unë vinë pushtet dhe ja u kry asociacioni Hashim Thaçit. Shtrali ke punë. Kjo është retorikë, kjo në fakt ata ju kanë votuar për kryeministër. Po ata më kanë votuar mua për punësim dhe drejtësi dhe këtë fërë bëjmë. Dhe këtë një obligim ndërkomtar të trashëguar nga 2013-ën, ku nuk firmoset prej jush, po prej Hashim Thaçit, kryeministër të kohës. Pse se bën atëherë? Pse pritën me ardhën që e kundërshtoja Zajednicën? Pas kanë prit me ardhën që e kundërshtoja Zajednicën me kry Zajednicën? Jo, ne kemi marrëveshje të re. Marrëveshja e re është marrëveshja bazike, me aneks të zbatimit. Ne jemi 7, thotë vetë menaxhim të komunitetit sërb, ne jemi 10, thotë gjitha marrëveshjet që janë ligjërisht të obligueshme, 39 sosh, 2 prej tyre kanë të bëjnë me asociacionin, janë ne jemi 10. Unë i respektoj, unë nuk e mohoj trashëgimin, por nuk e kam ndërmend ta bëj as esencë, as urgjencë. Pra edhe vazhdimisht, nëse ne flasim për asociacionin, jemi duke u përpjekur ta bëjmë esencë ose urgjencë. Për mua nuk është asnjëra.